drejt. Por këto efekte globalizimi dhe ky identikit që ne po ndërtojmë për tjetrin, a është gjithmonë i pëlqyeshëm? Sepse vërtet, pranvera foli për modelin femëror të Kim Kardashian që duhem të ndjekim. Por a është vërtet ai i pëlqyer? Mund të jetë i pëlqyer për disa të tjerë jo, çështja e brezave është shumë e rëndësishme, prandaj është bërë ndarja gjenerata X, Y, Z, gjenerata Alfa së fundmi, sepse ka një logjik të ndarjes së brezave për t'i grupuar ata në termat të karakteristikave psikologjike, sociodemografike, mënyra se si e mendojnë botën, se si e mendojnë veten, se si i bëjnë zgjedhjet e shkollës, karrierës, partnerëve. Për shembull, unë po lexoja që pa tjetër brezi Z ose gjenerata Z e lindur mbas 95-96 dhe gjenerata në vazhdim, sigurisht që gjithnjë më pak do të zgjedhin që të martohen, gjithnjë më pak po zgjedhin të bëjnë fëmijë, apo i kanë thyer dhe po i sfidojnë vazhdimisht stereotipet gjinore, ka një preokupim gjithnjë më të madh për imazhin e tyre publik, për mënyrën se si duken, bëjnë gjithnjë më shumë ndërhyrje estetike, apo të ndryshimit të pamjes së tyre, pikërisht sepse ajo ka një dhe një term tjetër që përdoret në psikologji që lidhet me narcisizmin, i cili është amplifikuar veçanërisht për shkak të media sociale dhe prezantimit gjithnjë e më të detajuar edhe gjithnjë e më të sofistikuar të pamjes sonë. Ne kemi mundësi që nga rehatia e shtëpis nga diku një cep i vogël i globit, si shtave kolega për para, ne mund të shkojmë kudo me fytyrën tonë, me zërin tonë, me mesajet tona, edhe të gjithë mundemi që të bëhemi të rëndësishëm. Dhe nga një pikpamje psikologjike dhe psikanalitike, të besimi që unë jam i rëndësishëm edhe bërja një veprime apo dhënja një mesazhi që më bën mua të ndihem i rëndësishëm, kjo fuqizon zonat të narcisizmit ton personal, që është e kundërta me empatizimin, me përgjegjësinë komunitare, me e thon thjesht fare shëndetin dhe mirëqenien mendore. Kështu që identifikimi me këto modele të përsosura në imazh, në forma dhe në gjithçka që paraqesin, qoftë edhe si thënë familje dhe partnerët e tyre apo jeta luksoze që bëjnë, është shumë e rrezikshme, do thoja, sidomos për brezin e ri, për të rinjt, gjenerata alfa, gjenerata Z, dhe ndikon në mënyra të jashtëzakonshme në jetën tonë të përditshme, shpesh duke sjell ankth, depresion, vetbesim të ulët, pritshmëri jo realiste për veten, çështje me vetimazhin, edhe në vendime të tilla që mund të çojnë në pasoja jo pozitive, patjetër në lidhje me shëndetin dhe shëndetin mendor. Pra të komunikosh përmes fotografisë, përmes imazhit, pra ka një lloj paradoksi kur thua rrjetet sociale, në fakt të bën asocial, pra të izolojnë, të krijojnë një mjedis pra të paaksesueshëm fizik. Mirë po, pranvera në fillim kur u hapën edhe u bën kaq popullor këto rrjetet sociale, gjithsekush mendoi që ne kishim një qasje të diçkaje pozitive për të parë. Pra një eventi ku ti merje pjesë, një dasme pse jo, disa pushime verore ku mund të promovoj, një plashtë të ri, apo një lokacion që nuk e njihnim. Si kaluam nga ky koncept pozitiv për jetën, të kjo anë negative? Jo pa qëllim e thash kryet herës që ishë një revolucion jashtë zakonshëm dhe po ecën, sa shpecia e mendimit po ecën kjo revolucion, po diskutohet për të zëvënsuar pra njeriun, pra në format robotike, po të thojmë ja, shumë metro janë të padrituar nga njeriu, por në nivel automatik, pra janë zhbërë role dhe punët, po them të qenies njerëzore janë zëvendësuar me forma teknologjike apo jo. Ajo çfarë unë e ka kapur të papërgatitur, po them botën do thoja, ishte pikërisht kjo përmas e shpejtë që ndodhi dhe debatet e mëdhaja nëse duhet të censurohet informacioni online, aksesi, apo nuk duhet të censurohet. Pra, unë personalisht jam pro, edhe madje duhet një lloj, shumë në Shqipëri neve nuk kemi një kod etike për mediat online, pra kemi për televizionin, pra për mediat klasike, po nuk kemi për mediat online. Kushdo, pra po të shikosh blogosferën në Shqipëri, ka disa karakteristika krejt të ndryshme nga vendet të tjera.
botës. Pra blogosfera ka të bëjë me interaktivitetin, pra me lirshmërinë ku gazetari, pra qytetarët janë bërë gazetar, pra janë komunikues në një farë mënyre, pra janë rivalë me ty, do thoja, komunikojnë dhe kjo pra e bën të pa kontrolluar gjithçka që rjedh, gjithë kontentin që gjenerohet kaq masivisht. Edhe fake news-i që Shqipëri e kisha tek blogosfera në Shqipëri. Anonimati është një çështje specifike në portalet tona ku ti der një gjuhë urrëtie shumë të madhe me njëri tjetrin, sa që kemi parë dhe konflikte sociale në TikTok, në rrjete, në apo vajza dhe gra që kanë shkuar deri në vetvrasje për shkak të sulmit personal që janë bërë përmes një videoje edhe presionit. Presionit, po. Lediona, a është vërtet që kur ne jemi vërtet të lumtur, nuk na shkon mendja të pozojmë, të bëjmë një foto apo të postojmë? Unë besoj që po, nga përvoja, nga vëzhgimet, nga ajo që psikologjia thotë paktën, ka gjithmonë përjashtime, pa diskutim. Janë bërë vazhdimisht studime, sidomos dekadat e fundit, paralel me zhvillimin e pajisjeve inteligjente, ka ndodhur dhe vëzhgimi dhe hulumtimi se si këto ndikojnë në jetën tonë të brendshme, por edhe në marrëdhënie me të tjerët, dhe sigurisht janë bërë matje të lumturisë, kënaqësisë me jetën, dhe matje të sasisë dhe kozgjatjes së qëndrimit, edhe çfarë bëjnë njerëzit në media sociale, dhe është gjetur që sa më gjatë rrin njerëzit në media sociale, pa shkuar për te çfarë përmbajtje shpërndajnë apo çfarë interaktiviteti kanë, përgjithsisht këto korelojnë ose shoqërohen me nivele më të ulta të kënaqësisë me jetën apo me lidhje më të varfra sociale kështu me radhë. Pra, rrim më gjatë në rrjet, më pak kënaqur, më pak lidhje sociale e kështu me radhë. Nëse shkojmë pastaj dhe hulumtojmë se çfarë bëhet, cilat rrjete përdorin më së shpeshti, patjetër që aty mund të ketë specifika në varësi të vendeve ku janë bërë këto studime e kështu me radhë. Por në përgjithësi ne mund të themi që sa më e madhe të jetë prania jonë online, aq më shumë gjasa ka që të bijem në kurthin e ati rjetit të komplikuar të mërimangës, dhe kjo njihet po ashtu në terma diagnostik, varësia nga interneti, edhe pse nuk është një kategori diagnostike apo një çrregullim mendor i njohur si ankthi, depresioni, skizofrenia, apo çrregullime disociative, apo të tjera, përsëri është një kategori e cila njihet si një aneks, po themi që është ngjashme me varësitë e tjera, si varësia nga substancat, apo varësia nga drograt, bixhozi, deri te pornografia. Kështu që sa më gjatë rrim aty, aq më të shkëputur jemi nga jeta jonë reale, nga jeta jonë e brendshme, nga shpirtëroria, nga natyra, nga njerëzit, dhe krijohet për fëmijën, sidomos ajo që quhet autizmi virtual. Ata stopojnë së folur, ose nuk mësojnë të flasin, fillojnë të flasin vonë, dhe prindërit shqetësohen. Të rinj po ashtu bien prej grackave, e ngacmimeve nga më të rritur, e sulmeve kibernetike, mund të çojnë deri në dëmtime të jashtëzakonshme deri në marrje të jetës, patjetër edhe të rriturit, për shembull po lexoja, duke qenë se edhe të rriturit janë patjetër nuk janë të pa imunizuar nga ndikimi që rrjetet sociale mund të kenë me hapjen e TikTokut apo dating apps, rriten në gjasat për mosbesnikëri bashkëshortore, apo rriten gjasat për ta keq përdorur internetin për të krijuar lidhje apo për të, si më thon, eksaktësisht për të ikur, për të bërë një escape me jetën jote reale, por në mënyra të gabuara. Edhe që të blerjet online, patjetër apo bizneset online, që është një fenomen që nuk e mendonim që do blejmë një fustan online, pra. Po, na u ndikuan edhe nga Covidi kjo ndoshta që na nguliti, por pranvera a është turp të kesh probleme sot? Kjo është çështje kulturore, do thoja. Sot ndoshta cilësohet një tabu në vendin tonë, shkosh tek psikologu edhe për të rrëfyer një çështje personale. Por ndoshta kolega ime mund na tregojë që tendenca është gjithnjë më shumë duke përqafuar edhe këto, po, rritja e sensibiliteti, qoftë dhe prindrit duke i çuar në mënyrë të veçantë adoleshentët drejt profesionistëve të shëndetit mendor. Jashtë jo, nuk është as pak tabu. Punosi social është prezent në shkolla, në gjitha institucionet, qoftë në për biznese, banka, gjykata dhe në media. Për shkak të intensitetit të punës, një gazetar gjithmonë shpreh një... Jo, jemi ende të fortë, jemi ende të fuqishëm. Faleminderit Pranvera, faleminderit Lediona që ishte pranishme, ishte momente shumë të këndshme.